Publikuar një raport që tregon fakt se shqiptarët flenë shumë, të paktën mbi normën mesatare europiane, por edhe botërore me të paktën 30 minuta. Pra nga të dhëna dhe nga ky studim, derse shqiptarët flenë mesatarisht në ditë 7 orë e 31 minuta, ndërkohë që mesatarja botërore është 7 orë dhe po ta krahasojmë edhe me vendet e Azisë, si shikoni edhe pasmeje, ku njerëzit thuhet se punojnë shumë orë dhe orë të gjata i kalojnë në punë. Norma mesatare e gjumit është të paktën 6 orë e 30 minuta ose 6 orë në ditë. Për këtë do të flasim në këto momente me psikologen Ariana Muça për diskutuar çfarë tregon kjo për shqiptarët, a është vërtet një gjë që lidhet me gjeografinë si kanë nxjerrë studimi apo ndoshta shqiptarët punojnë më pak dhe shijojnë jetën më shumë. Zoja Muça, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Besoj keni parë raportin. Ndalemi pak te pikat e tij të gjetjet. Çfarë tregon kjo? Shiko, besoj që nuk është studimi i parë dhe nuk do të jetë as i fundit, përse i takon normave të gjumit që kryhen në vende të ndryshme të Europës. Por ajo që është për të çuditur është që shqiptarët rezultojnë që flenë më shumë se sa në vendet e tjera. Unë këtë do ta lidh me disa faktorë, sepse në proceset e gjumit patjetër që ndikojnë disa elemente të jashtëm, faktorë të jashtëm tek individi. Dhe kjo reflektohet pasaj edhe me orët e gjumit që neve kemi ose kryem gjatë gjithë kohës që neve flem gjumë. Fillimisht, Zoja Muça, është mirë të flesh kaq shumë apo varet me ritmin që ka gjithë secili? Shiko, në bazë të studimeve dhe ato që ne po thuajse ju themi studentëve në paraauditore, zakonisht kjo është me varësi të moshës. Pra ne duhet të kemi një moshë të caktuar dhe të korespondojnë edhe me orët e gjumit. Zakonisht mes moshës 19 vjeç deri 55 vjeç, zakonisht gjumi duhet të jetë 8 orë. Por në studim ju e shikoni që ne shkojmë deri në 7 orë e diçka pak më shumë duhet të them. Dhe kjo e tregon më së miri pasaj që për sa i takon nëse flem më shumë apo më pak, unë them që organizmi ka nevojë për 8 orë gjumë kur i përkasim kësaj grup moshe. Por studimi në vetvete ka një tjetër aspekt që konvështrimi nga i cili ai e ka parë. Dhe kjo rezulton për shumë faktorë ku shqiptarët janë një popull pothuajse në depresion, një popull i stresuar, një popull që e përjeton ndjenjën e ankthit, të pasigurisë për të ardhmen, gjëra që reflektohen edhe me proceset e gjumit. Në fakt në shumicën e rasteve ne themi që kur individi ka depresion ose është në gjendje depresive, duhet fler më pak, por ka raste që fle dhe më shumë, pra tiet e kalon ato orat të zakonshëm. Zgjidhja këtyre problemeve pasigurisë mosdoshta duhet ishte më shumë angazhim në punë ose në aktivitete të tjera, në kohë ne kemi gjetur ilaçin të gjumi, apo jo? Nuk është ilaçi të gjumi, por zgjidhja në vetvete duket sikur është gjumi, sepse gjumi të lë që ti të anashkalosh problemet, të harrosh problemet ditore që ti ke, dhe të jep një qetësi shpirtërore, prandaj besoj dhe shqiptarët flenë pak më shumë gjumë se sa në vendet e tjera. Sepse duke ardhur në realitet dhe duke u kthyer rjetës normale, ti shikon që të ardhurat janë të pakta, mbijetesa ose pagat minimale tek ne janë vërtet që sharake për të mbijetuar, papunësia në vend është shumë e lartë, janë të gjithë elementë që ndikojnë në atë që ne i themi pasiguria në vetvete të individit dhe këto shqetësime pasaj lidhen edhe me proceset e gjumit. Nuko, tregon kjo që shqiptarët punojnë më pak si pas jush, sepse studimi kishte disa elemente që edhe ata që punojnë me orë të gjata nuk janë më produktiv se ata që punojnë më pak. Shqiptarët do të thosha punojnë më shumë, jo më pak, por nuk janë produktiv në punën e tyre. Dhe kjo pasaj tregohet edhe në të gjitha studimet që ne kemi parë deri tani, sepse pjesa më e madhe e shqiptarëve dhe ne e dim që në Shqipëri nuk respektohet kodi i punës. Heqim administratën publike, ku ligji ndoshta është edhe më i dukshëm dhe praktikohet më shumë, po përsa i përket sektorit privat, unë dhe thoshaj që absolutisht kodi i punës nuk respektohet. Ne kemi parë në sektorin privat që punojnë më shumë se sa tetor. Mos harroni që ne i kemi në përditshmërin tonë të shtunën dhe të dielën në vendet të ndryshme perëndimore ose dhe vendet fshinj që ne kemi përreth rajonit tonë. Po të shikoni, dyqanet janë të mbyllura, punojnë vetëm barët dhe restorantet, ndërkohë në Shqipëri është një ditë e zakonshme, njerëzit fillojnë punën, hapin qepenat e dyqaneve në orët e para të mëngjesit dhe i mbyllin ato në orët e vona të darkës. Pra kjo e tregon më së miri që ligji nuk funksionon, pra ashtu siç duhet, sepse duhet të funksionojë institucioni që e kontrollon. Dhe duhet
i bëj me dihe pundënësit që duhet të respektoj kodin e punës, kur ka orështes duhet të paguen më shumë, sidomos kur dalin ditë të shtune punojnë si duhet marrin dy fishin, nëse ligji e kodin që ka të tilë, kjo gjë duhet të respektohe. Prandaj në shumicën e rasteve, shqiptarët punojnë më shumë, janë më pak produktiv, paguen edhe më pak. Eko, Zoja Muqa, kjo lidhet me mentalitetin, pra si e shpjegoni këtë munges të disiplinës ose munges të produktivitetit në punë, pra me çfarë lidhet? Pse ka munges produktivitetin në kohë që njerëzit janë në punë, pra e harxojnë kohën, por nuk e harxojnë me produktivitet? Në fakt, unë them që duhet funksionoj ligje. Nëse zbatohet ligje, tjeni të bindur që edhe shqiptarët do të funksionojnë më mirë, nuk është çështje mentaliteti, nuk është çështje kulture, por është çështje se si respektohen liritë të drejtat e individit në vendin e punës. Në Shqipëri shumë pak respektohet. Ju e dini që ne nuk kemi sindikata apo thuajse fare, zëri tyre nuk dëgjohet. Sindikatat janë ato që mbrojnë të drejtat e të punësuarve për të kërkuar më shumë të drejta për ta, ndërkohë që ne i kemi pothuajse inekzistente. Ne nuk shikojmë greva të iniciuara dhe të nisura për të drejtat e punëtorëve pikërisht nga sindikatat. Pra, ne pothuajse sindikatat i kemi të shumëzuara me zero, ose i ka zënë ai gjumi dimror, them unë, dhe nuk ndihen as pak, ose janë bërë pal me të gjitha qeveritë që kanë ikur dhe kanë ardhur tek ne, dhe kjo pasaj reflektohet edhe në mënyrën se si punojmë ne shqiptarët, sa të ndjeshëm jemi ne ndaj punës, dhe sidomos sa të ndjeshëm jemi ne ndaj pagesës se në vetë vete ne punojmë për të paguar dhe për të jetuar. Dëko, duke kaluar të një tjetër diskutim që lidhet pikërisht me këtë raport, krahasuar me vendet e tjera, kemi një ngjashmëri me Republikën Çeke, kemi gjithashtu me Rumaninë dhe me Ukrainën, pra me normën e lartë të fjeturit gjatë ditës. Ka ndonjë lidhje gjeografia, sepse raporti jep të një lloj arsyetimi për Shqipërinë që ka të bëjë dhe kushtet gjeografike. Sipas jush, dhe kjo ngjashmëri me këto vende që në fakt janë pak larg me Shqipërinë, ndikon apo nuk ka lidhje gjeografia? Unë do të thosha që gjeografia duhet mbeti si një nga faktorët që është dytësor dhe jo parësor në këtë rast. Përsa i takon kushteve klimatike, ne dim që Shqipëria është me temperaturat të nxehta, pra nuk hym tek ato vendet e ftohta, dhe njerëzit të flenë më shumë gjumë për efekt të temperaturave të larta që ne kemi. Po, përsa i takon në vendeve të tjera, unë do të thosha që janë faktorë të tjerë që ndikojnë në popullsinë e tyre, ashtu si që ne do të thosha që ndikon pikërisht elementet e pasigurisë që ne kemi për të ardhmen si individ. Kjo tregon edhe sa mirë ne i shkëputemi ose i hikim nga pak shenjave depresive që çfaqim duke gjetur rehatim tek gjumi. Pra nuk do ta lidhja shumë me pjesën e gjeografisë, nuk do ta lidhja shumë as me pjesën e kulturave të vendeve sepse nuk kemi shumë të ngjashëm me vendet që ju sapo përmendët. Duko, më bëri përshtypje shumë një pjesë që ju tha të përgjigje që shqiptarët kanë shumë probleme psikologjike me ankthin e tjerë. Qose ndalemi pak te kjo, duke krahasuar me vitet e mbarshme, është një tendencë në rritje, shkaqet kryesore, grupmoshat, ndalemi pak te kjo pjesë. Po, është vërtet. Për sa i takon problemet të ankthit, të stresit, ne shikojmë që shoqëria shqiptare ka filluar t'i shfaqë ato dhe t'i reflektojmë më shumë sidomos edhe mbas asaj periudhe të gjatë që ne kaluam pandemie, e cila reflektoi më së miri sepse pati shumë vende të humbje të vendeve të punës. Filloi pasiguria për ato të ardhurat që ne kemi nevojë. Pra janë të gjithë element kriminaliteti në vend është rritur, pra si të thuash ka filluar të ndihet pak më shumë pjesa e ankthit. Ju e shikoni që ne kemi një problem shumë të madh, po shikohet emigrimi i pjesës më të madhe të shoqërisë tonë, nuk flas vetëm për të rinjtë, flas për shtresa të ndryshme të popullsisë, të cilët duan të emigrojnë, të largohen sepse nuk e gjejnë atë që mendojnë që duhet kishin për të ardhmen e tyre brenda vendit, pra po e kërkojnë diku tjetër. Po për sa i takon pjesës së grupmoshave, unë do të thosha që fëmijët për shembull e shfaqin me sjelljen e tyre, pra me mënyrën se si sillen, të rinjtë shfaqin me agresivitetin e tyre dhe ju po shikoni mjaft raste ku agresiviteti është shumë i lartë tek të rinjtë tan për sa i përket edhe rasteve të fundit që kemi dëgjuar me vrasje, dhunë. Pasaj me grupmoshën, dua të them më të rritur me pjesën e të moshuarve, ne shikojmë që ka një tërheqje nga jeta sociale, bohen më të mbledhur. Pra janë, si të thuash, tek secila grup mosh, reflektimi është i ndryshëm dhe mënyra se si e përcjellin dhe e përjetojnë atë.
Ndërkohë, cilat janë problemet kryesore psikologjike që përballen shqiptarët ose cilat janë ato elementë ju shikoni që janë më problematik dhe që ndoshta duhet ketë një solidarizim, një ndërhyrje, një ndërgjegjësim pse jo? Në fakt, kur flasim për probleme psikologjike, unë do thosha gjë e parë njerë, ne duhet të rrisim vetbesimin në shoqëri. Vetvlerësimin tek individi që është shumë e rëndësishme, sepse duhet patjetër t'u japim një motivim për të kuptuar që ata mundet të japin kontributin e tyre në vend, mund të japin në anën e tyre profesionale që pjesa më e madhe e profesionistëve kanë, mund ta shfaqin atë këtu brenda vendit, pra nuk është nevoja ta kërkosh diku tjetër, por kjo duhet pastaj nuk bëhet vetëm dhe nuk kryhet vetëm nga individi, por duhet patjetër që të ketë një shtys nga jashtë, siç mund të jetë të gjitha strategjitë që kryhen gjatë 10 vjeçarit ose do të them nga 5 deri në 10 vite këto strategji që ne ndërtojmë politikat duhet të jenë të prekshme, jo vetëm të mbeten në letër, pra të përpiqemi që sado pak ne të rrisim vetbesimin në popullsi që ky vend mund të bëhet. Zoja Muça, gjeografikisht si janë të ndara, ku ka probleme më të mëdha në Shqipëri flas gjithmonë? Zonat urbane, zonat rurale apo janë shkrirë tashmë, nuk ka kufinj të probleme psikologjike? Në fakt, kjo lëvizje demografike që ne kemi pasur nga zonat e thella, rurale, kundrejt qyteteve më të vogla dhe nga qytetet e vogla drejt qyteteve më të mëdha, kanë reflektuar dhe problematikat e tyre, sepse njerëzit ku lëvizin mbartin me vete dhe problematikat që kanë pasur në vendet nga ata ku lëvizin. Unë do thosha që momentalisht në zonat, sidomos në zonat urbane qytetet e mëdha, problematika është shumë herë më e lartë, sepse po ndihet shumë pjesa e bullizmit, po ndihen shumë dhuna në familje, pra element që ndoshta në zonat rurale tashmë ne e dim nuk ka më banor. Pra ato problematika që ndoshta kanë qenë atje tashmë nuk mund t'i gjej më sepse zonat kanë filluar të shkretohen dhe aty ku është bërë popullimi më i madh janë pikërisht në zonat urbane, qytetet e mëdha. Janë ato ku reflektohen edhe problemet psikologjike të cilat i çojnë individët pasaj kundrejt atyre veprave që ne ndonjëherë nuk na pëlqen t'i përmendim, siç është dhuna në familje, pjesa e ankthit, pjesa e stresit që i ka kapluar si shoqëri. Pra janë të gjithë elementë që reflektohen dhe unë do thosha që më shumë gjenden në qytetet e mëdha. Kam parë disa artikuj në fakt që ngrihet shumë problemi i ankthit, edhe te të rinjtë, sidomos ka një rritje. Çfarë janë simptomat konkretisht dhe si mund të adresohet ky problem që mund të kenë të rinjtë ata që ndoshta na shikojnë në këtë moment? Shiko, të gjitha simptomat psikologjike janë të lidhura me ato që ne i themi me fizikun e individit. Pra nëse ti ndjen shqetësime psikologjike, patjetër që do të reklamohen në shëndetin tënd. Ne dim që pjesa më e madhe e shoqërisë që vuan nga ankthi, patjetër që kanë probleme të shëndetit, siç mund të jenë probleme kardiovaskulare, siç mund të jenë pjesa e sëmundjeve të stomakut. Pra, janë të gjitha që reflektohen dhe kanë një lidhje shumë të rëndësishme, sidomos me atë që ne themi përveç fizikut, kanë edhe me pjesën e gjendjes emocionale, pra paqëndrueshmëria emocionale, të cilat reflektohen pasaj në marrëdhënien tonë me të tjerët, pra janë shumë faktor. Unë do thosha që mirëqenia psikologjike është e lidhur me tërësinë e saj, mënyrën se si funksionon individi në tërësinë e tij. Autoritetet shtetërore, sipas jush, janë duke bërë sa duhet në këtë drejtim apo ka nevojë për përmirësim dhe cilat do ishin disa sugjerime që mund t'i jap? Gjithmonë ka nevojë për përmirësim, unë do thosha që është bërë, nuk është bërë pak, gjatë gjithë kohës punohet, por problemi është që nuk kemi një produktivitet që të jetë i dukshëm dhe i prekshëm, sepse nëse do të jetë i dukshëm, do të kemi më pak raste dhune në familje, do të kemi më pak agresivitet në rrugët tona, do të ulen ato që ne i themi aksidentet që i kemi parë kohët e fundit. Kështu që është mirë që gjatë gjithë kohës pjesa e institucioneve mos të bihen në gjumë, por të zgjohen, sepse duhet patjetër që të jesh në marrëdhënie me shoqërinë dhe të punosh me shoqërinë, gjatë gjithë kohës duhet të sensibilizosh, duhet të ndërgjegjësosh, sidomos për problemet që janë të lidhura me mirëqenien psikologjike, të dinë ku t'i adresosh ato probleme dhe mënyra më e mirë unë do thosha një herë në radhë të parë është të rritet niveli jetesës, sidomos ajo paga minimale që themi për të mbuluar ato shpenzimet jetike, sepse në shumicën e rasteve aty lindin dhe problemet më të mëdha do thosha të shoqërisë.
duke qenë se nuk kemi ato të ardhurat të mjaftueshme, patjetër që do të kërkojmë diçka më shumë për ti, si thua, për ti pasur ato. Dhe kjo pasaj na çon edhe në problematika shoqërore që secili prej nesh tashmë pak a shumë I ka të njohura dhe të ditura sepse ndeshemi me to gjatë gjithë kohës. Një pyetje tjetër që ndoshta na vjen edhe nga publiku po dua të bëj, ndikon politika në këtë gjendje stresuese, siç e thati ju, të shoqërisë shqiptare, pra mungesa e modeleve e tjerë? Po patjetër që ndikon. Ne dim që politika është faktori kyç dhe kryesor në momentin që ne shikojmë që nuk kemi një politik ashtu siç të gjithë kemi pretenduar që duhet ta kishim pas këtyre 30 vjetëve demokraci. Kjo tregon më së miri pastaj edhe reflektimin që bëhet me ikjen e popullsisë si jashtë vendit sepse shikojmë që pasiguria është shumë e lartë. Pjesa e papunësisë është vërtet shumë e lartë në shifra, sidomos për të rinë. Pra nuk kemi atë që ne duam të gjejmë. Shikoni, ne kemi të rinë që shkollohen dhe pretendojnë që të gjenden në tregun e punës. Pra ne kemi universitete pa fund, të rinë që shkollohen me diplomat të shkollës e lartë, por që nuk I përshtaten tregut të punës, sepse politikat në vetvete nuk merren me studimet tipike të tregut të punës, pra për të treguar dhe nevojat që ka, nevojat aktuale që ka vendi për profesionet të caktuara. Sot universitetet po lëngojnë, mos harroni që ne kemi degësit që janë për shembull fizika, matematika, në një të ardhme nuk do të kemi profesor më fizike, matematike. Pra, politika duhet të shikoj pak për te asaj që merren me njëri tjetrin, duhet të shikojnë të ardhmen e vendit, sepse bëhet fjalë për të ardhmen, nuk bëhet fjalë momentale, çfarë kemi tashi dhe si mund ta menaxhojmë tani. Bëhet fjalë për të ardhmen. Dhe për aq kohë sa flasim për të ardhmen e vendit, unë do të thosha që politika ka faje shumë të mëdha në këtë vend. Asnjëherë nuk e kam kuptuar pse nuk kanë dalë ndonjëherë politikanët tanë të kërkojnë falje për gjithto politika që bëjnë ose për këto ligje që nxjerrin por që kur nuk zbatohen, sepse në vetvete unë do thosha gishti I fajtorit duhet drejtuar pikërisht nga politikanët tanë. Por avare gjithçka nga politika, mos ndoshta duhet ketë edhe një reagim edhe nga shoqëria, pra çfarë po I mungon shoqërisë civile në këtë ekuacion? Po në fakt kur zëri I qytetarit nuk dëgjohet dhe mbytet nga politika, unë do thosha që qytetari është I pafuqishëm dhe fillon dhe dorëzohet, sepse janë përdorur të gjitha metodat. Ju e shikoni, ne folëm pak më përpara që sindikatat në këtë vend nuk ekzistojnë. Si ka mundësi në një shtet ku demokracia quhet demokraci, mos ketë sindikata që të mbrojë të drejtat e të punësuarve? Pra sa do që të përpiqesh, ti shikon që përplasesh me bariera shumë të mëdha. Dhe kjo pasaj sjell edhe atë tërheqjen e shoqërisë civile që këtu nuk të jepet mundësia, këtu nuk ke dobiesh në vesh të shurdët. Pra, të gjithë këto janë faktorë që të kalojnë në pesimizëm, demoralizim dhe nuk arrin që ti të gjesh forcën për të ecur përpara dhe për t'u kundërvën. Sepse siç e shikojmë në të gjithë faktorët politikë që ne kemi në vend, aktualisht ne shikojmë që nuk ka një dakordësim midis tyre që kjo është në të mirë të vendit, pra të bëhet diçka në të mirë të vendit. Qoftë edhe kur bien dakord midis tyre, sepse duhet për të mirën e vendit. Pra ne shikojmë që nuk ka. Unë personalisht jam shumë pesimiste në këtë aspekt dhe nuk pretendoj kurseci që me politikanët që kemi aktualisht të gjendet një zgjidhje sa më shpejt sidomos për të rinë, për mos u larguar nga ky vend. Jemi në fund zonë muça, por nuk dua ta mbyllim me fatalizëm. Pra ju thatë që jam pesimiste, por ta mbyllim me një dozë optimizmi. Nuk ka vërtet dritë në fund të tunelit apo mund të përmirësohen gjërat, duke filluar nga shoqëria, nuk ka pse të vi nga politika domosdoshmërisht. Gjithmonë ka dritë në fund të tunelit. Problemi është që duhet patjetër të shikojmë gjërat me optimizëm, për aq kohë sa secili në vetvete përcjell pozitivitet dhe ndihet optimist në detyrën që ka nisur të bëjë në profesionin e tij, por problematika më e madhe do të thosha që duhet edhe mbështetja. Pa mbështetje ti si individ nuk mund të bësh asnjë gjë. Secili prej nesh mund ngrej zërin, mund të flasë, po patjetër që duhet mbështetje dhe ndonjëherë ne nuk bëhemi dhe me njëri tjetrin, prandaj e shoh pak si pesimiste këtë gjë, sepse mendimet e mia ndoshta për dikë tjetër nuk janë të përshtatshme.
Pra shumë gjëra do thosha që nuk bashkohemi me njëri tjetrin, dhe po të shikosh ne jemi të ndarë, ashtu si partitë janë të ndara me njëra tjetrën, po thuaj se edhe njerëzit i kanë ndarë me njëri tjetrin, nga pikpamja politike, pra nga shumë komponent. Me gjitha të onë do thosha që dritë në fund tunelit gjithmonë ka, nëse duam që ta bëjmë këtë vend, gjithmonë ka. Por duhet gjithmonë të flasim, të ngrem zërin për çdo gjë që nuk na duket e përshtatshme ose e nevojshme për atë që bëjnë politikë bërësit tanë. Qoftë nga unë e para, pasaj edhe individ të tjerë të cilët përpiqen të japin një kontribut në shoqëri. Zoja Muqa, edhe në fund të kësaj interviste, falenderoj shumë që ishit pjesë e Studio Live, kënaqësi që folim jo vetëm për atë raport që ka të bëjë me çështjen e gjumit, ku Shqipëria renditet ndër vendet që konsumojnë më shumë gjumë se shtetet e tjera, por gjithashtu folëm edhe për problemet psikologjike dhe jo vetëm që ka shoqëria shqiptare. Faleminderit. Faleminderit ju. Dërgoj të shikues, pasaj interviste do shkojmë në një hapësirë me reklama, por qëndrojmë ne, do kthehemi pas pak për të folur për një tjetër problematikë që lidhet me largimin e mjekëve, si mund të zgjidhet ajo. Pas pak.